Dashuria në islam nga foktet e madhërisë të ti është se prej vetës tuaj ka krijuar një çift, ka krijuar partnerën tuaj të jetës, litaskunu ileha, ka thonë që të gjeni prehje tek ajo. Në këtë mrekulli që Zoti ka bë, ka thonë ka argumente, ka fakte të qarta për ata të cilët dojnë me mendu. Do e shohim modelin, shembullin më të mirë që na e kemi pejgamberin tonë të fundit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë më i miri për jush është ai i cili sillet mirë me familjen e vet. E ky njeri i cili ka qenë madhështor, ky njeri i cili ka qenë komandant lufte, ky njeri i cili ka qenë imam në xhami, ky njeri i cili ka qenë, do thot, ai i cili ka qenë udhëhec i shtetit, ky ka gjetë kohë edhe për familjen e tij. Çka tha bashkëshortja vet? Tha: "O Muhammed, ti je ai i cili e ndihmon jetimin. Ti je ai i cili shkon mirë me tafërmin. Ti je ai i cili ndihmon doptin. Wallahi la yukhziyak Allahu abada." Tha pasha Zotin, kur s'ka me të humbë ty Zotin. Dërsa në kohën e ti, gruja shihej si një objekt pasioni. Dërsa në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gruja shihej si një objekt ku duhet të shfryhen epshet në mënyrë shtazaroke. E pyeste pejgamberin kur vjen në shtëpi, i thoshte: "Si e kalove ditën sot, Ajshe?" I tregonte ajo: "Tha, sot kam pas musafir. 19 gra kanë ardhur në shtëpinë time." Edhe po i tregon tash pejgamberit se cilën histori që ato ja e këshin do me ojshën. Tha ojtë dërguri Zotit e dëgjova, tha dhe një sëri ku njana prej aty në grave më të regoj se kështë do shumë bashortin e saj, ishin do shumë me njane tjetrin, tha kishin kalu shumë bukur, i kishin sakrifiku, po tha në fund ishin dara ta. E pejgamberi për mi të regu se fjallet cila ajo i tha nuk ishin vetëm fjallet cilet dinin njërin vesht dhe dinin tjetrin, por e kishtë dëgju me vëmendje, po i thët tha: "Oj, ojshe, unë e të du ty sikur që ka dasht, sikur që kanë pas dashurin ata dy bashort, që kanë kalu mirë me njën i tjetërin, vetëm tha se dalimit e këna është se unë e ty nuk ndoj asë njëherë." Ky ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe dashuria e ti, ndaj familjes ti, dhe përkujdesin ndaj familjes e ti, ka qenë, dhe dhëtë, gjatë tën kohës, e jo vetëm sikur sët neve, po na paraqiten dita e të dashuruarve një ditë gjatë tër vitit. Kjo një ditë nuk është dashuria jo. Dashuria kërkon mëshirë, dashuria kërkon sakrificë. Sot për një problem vogël i shohim listat e gjata të divorceve që ndodhin. Se nuk arrin me bëjt njën e tjetërin. Nuk arrin me duru njën e tjetërin. Vajzat, gratë janë bereqet i shtëpisë. Duhet t'i dim se cilë e obligime që i kena, edhe ato ndaj neve, por edhe në ndaj tyre. Ajo e cila është si vajzë, është një mundësi, një derë për me të futu në gjenet. Dërsa, kur ajo bohet grua, kur bohet bashkëshort e jota, ajo është partneri jotë i jetës. Ti me të e plëcën fenë tane, duhet t'i kesh frikë Allah në pjesën tjetër në betër. Ajo t'a runë ty moralin, ajo t'a runë ty pasurin, ajo t'a runë ty në derin. Dhe kur bohet ajo nanë, ajo është njona prej shkaqeve për me hyrë në xhenet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "El xhennetu tahta aqdamil ummahat." Me të vërtetë xheneti është poshtë kombëve të nanës. Nuk ka në islam ditë të dashurorëve, por në islam ka jetë që tregohet me dashuri.